Kush është francezja në makinën e tragjedisë? Dalin emrat e 2 vëllezërve shqiptarë. Policia e Fierit ka identifikuar më në fund 3 viktimat e aksidentit tragjik në Fier, që shkaktoi vdekjen e 3 personave. Mësohet se shoferi është 32 vjeçari Fisnik Murataj, ndërsa në vendin e pasagjerit gjendet vëllai i tij, Agustin Murataj, 30 vjeç. Gjithashtu në makinë gjendej dhe një vajzë 34 vjeçare franceze, e quajtur Nazja Aham, e cila jetonte në Greqi. Shtetasi e huaj dyshohet se ishte e fejuara e Fisnik Murataj dhe po ashtu mësohet se automjeti ishte në pronësi të saj. Aksidenti ndodhi gjatë orëve të para të ditës së sotme duke lënë të vdekur 3 persona, pasi makina doli nga rruga dhe ka rënë në kanal.